me një kredi prej 42 milion eurosh nga një kompani izraelite. Mojtaba Khamenei bleu pronat e tij luksoze në zonën e miliarderëve të Londrës. Një hetim i ri gazetaresk hedh dritë mbi mënyrën se si udhëheqësiri suprem i Iranit, Mojtaba Khamenei, bleu vila luksoze në zonën e miliarderëve më të famshëm të Londrës, duke zbuluar rrjete komplekse financiare dhe marrëdhënie ndërkombëtare. Sipas të dhënave të publikuara nga platforma izraelite Shomrim dhe konsorciumi ndërkombëtar i gazetarëve investigativ, 10 milion pound të përdorura për të blerë pasuri të paluajtshme në Londër, erdhën për një kredie nga një kompani me pjesëmarrjen e biznesmenëve britaniko-izraelit. Kredia, me vlerë 36 milion pound, afro 42 milion euro, ju dha në vitin 2013 një kompanie fiktive të regjistruar në ishullin Mani, i njohur për rregulloret e tij të favorshme tatimore, ndryshe e thënë, parajs fiskale. Në atë kohë, asnjë nga iranianët e përfshirë nuk i nënshtroi sanksioneve dhe nuk kishte pengesa ligjore për financimin e blerjes. Megjithatë, zgjedhja e një kompanie me pjesëmarrje izraelite shihet nga kritikët si një kontradikt midis retorikës zyrtare të regjimit iranian dhe praktikave aktuale ekonomike të Khamenei. Si u bë transferimi i fondeve dhe pastrimi i parave? Disa muaj më parë, Bloomberg publikoi një hetim mbi perandorinë e biznesit të Mojtaba Khamenei. Bazuar në dokumente konfidenciale, të dhëna pronash dhe dëshmi nga agjencitë perëndimore të inteligjencës, duket se Khamenei arriti ta anashkalonte, si sanksionet e përgjithshme kundër Iranit, ashtu edhe sanksionet personale të vendosura ndaj tij në vitin 2019, duke transferuar miliarda dollar në vendet perëndimore, përmes një rrjeti kompleks kompanish fiktive dhe llogarish bankare në Britani, Zvicër, Liechtenstein dhe Emiratet e Bashkuara Arabe. Këto fonde, kryesisht të nxjerra nga shitja e naftës iraniane, u përdorën për të blerë pasuri të paluajtshme dhe për të mbështetur bashkëpunëtorët e gardës revolucionare që ishin dhe janë në shërbim të tyre, familjes Khamenei. Në Londër, Khamenei kontrollon më shumë se 12 prona me vlerë rreth 120 milion dollar, duke përfshirë një vilë me vlerë më shumë se 40 milion dollar dhe ka aksione në 2 hotele në Gjermani, një vendpushim luksoz golfi në Majorka, prona në Paris dhe një vilë në Dubai. Cili është roli i biznesmenit iranian Ali Ansarit në Europë? Figura qendrore në rrjetin që menaxhonte këto asete ishte biznesmeni 57 vjeçar iranian, Ali Ansari, i cili gjithashtu mban shtetësi cipriote, e cila i lejoi atij të hapte llogari bankare dhe të krijonte kompani në Europë pa ngjallur dyshime. Ansari, i cili e njeh Khamenein që nga vitet 1980, thuhet se ka menaxhuar pasuritë e patundshme të familjes dhe aktivitetet të tjera biznesi në Europë për të paktën 15 vite. Në vitin 2025, autoritetet britanike vendosën sanksione ndaj Ansarit, duke përshkruar atë si bankieri dhe biznesmeni i korruptuar iranian që financon gardën revolucionare, ndërsa londrezët i ngrinë atij të gjitha asetet. Çiproja dhe vendet e tjera europiane filluan hetimet e tyre gjithashtu mbi aktivitetet e tij, ndërsa platforma Booking hoqi nga sajti listat e hoteleve të lidhura me rrjetin e tij. Një iranian, jo kushdo iranian, iraniani i iranianëve, vetë Khamenei realizon financimin e pronave të tij me ngjyra izraelite biznesi. Hetimi i Shomrim dhe rrjetit ndërkombëtar të gazetarëve investigativ zbulon se blerja e pronave në Londër u financua fillimisht përmes një kredie nga LH Partnership, me burim përfundimtar të financimit kompaninë Topland Jupiter Limited, antar i grupit britanik Topland, të themeluar nga biznesmenët izraelit Sol dhe Edie Zakaj, vëllezër me origjinë nga Ramat Gan. Kredia, e vlerësuar në 36 milion pound, mbulon blerjen e pronave mbi 5 hektar në Bishop's Avenue, e njohur edhe si rreshti i miliarderëve. Kompania Topland e përshkroi transaksionin si të suksesshëm, por nuk e përmendi kompaninë e ishullit të Manit. Kredia u shlye plotësisht në vitin 2015, ndërsa bashkëpunimi me Ansarin vazhdoi në kredit pasuese, duke përdorur përsëri të njëjtat prona si kolateral. Ja rrugëtimi i familjes hebre Zakaj dhe rritja e kompanisë Topland. Vëllezërit Zakaj filluan të aktivizohen në Londër në vitet 1970 dhe u rritën duke u bërë një nga kompanitë më të mëdha të investimeve në prona në Britani, me asete me vlerë miliarda pound. Strategjia e tyre përfshinte blerje pronash gjatë rënjeve ekonomike, siç ishin pronat e Marks & Spencer apo Tesco, përpara se të zhvendoseshin në Izrael dhe Gibraltar, për shkak të politikës tatimore britanike që pasoi. Pavarësisht se shmangën publicitetin, familja Zakaj vazhdoi të jepte donacione për kauza hebraike dhe humanitare, të tilla si për Fondin Kombëtar Hebraik dhe ngjarjet për të mbjetuarit e Holokaustit. Pasuria e tyre e kombinuar u vlerësua në vitin 2025 në 3.6 miliard dollar. Pikërisht këta izraelit zgjodhi Khamenei për të operuar me biznese dhe prona në Londër. Diktatorët, me sa duket atë që publikisht e shpallin armik, tek ai falen privatisht, financiarisht. Por padyshim që,
Mes tyre mund të penetronin në perëndim. Dhe kjo është ana dinake e shiave që drejtojnë Iranin për 47 vite tashmë. Një popull i tërë masakrohet nga brenda dhe nga jashtë, për një familje, për një kas njerëzish që instaluan një diktaturë dhe shkatëruan një kombë, një vend, përgjithmonë, për vallaha ideologji dhe dogma fetare. Diktaturat që të mbjetojnë ushtrojnë terror mes një dogme për shpatë dhe mbjellin errësirë në mendjen dhe shpirtin e njerëzve, për t'i sunduar, por asgjë nuk zgjat përjetësisht. Mast Channel. Please subscribe.